Përshëndetje për të gjithë shikuesit e TVM2 dhe TVM2 Sat. Mirë se erdhët në Argument. Edhe këtë debat të sontëm në Argument do t'ja kushtojmë krizës politike në Maqedoni, zgjedhjeve të cilat duhet të mbahen më 5 qershor, shpërbërjes së kuvendit, por gjithsesi dhe temës aktuale e cila ka qenë pranishme gjatë gjithë ditës së sotme, pra vendimi i presidentit të shtetit Gjorgji Ivanov për të shfrytzuar të drejtën e tij për abolim. Dhe derisa i tër opinioni pra sy e vesh gjatë gjithë kohës pra edhe gjatë ditëve të fundit, ka qenë i koncentruar tek puna e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve për pastrimin e listës, sa Maqedonia do të ketë mundësi që të ketë zgjedhje kredibile dhe demokratike ashtu siç parashikojnë standardet ndërkombëtare dhe siç i kërkojnë partit politike pra të cilët duhet të garojnë në këtë proces zgjedhor. Dhe përderisa i tër opinioni pra ishte i koncentruar rreth asaj se çfarë do të ndodhë pas shpërbërjes së kuvendit dhe në dy ditët e ardhshme çfarë do të ndodhë me shpalljen e zgjedhjeve më 5 qershor, a do të jenë të gjitha partitë politike participiente në këtë cikël zgjedhor apo jo? Sot papritmas presidenti i shtetit Gjorgji Ivanov vendosi të shfrytëzojë të drejtën e abolimit. Pra, shfuqizon vendimin e prokurorisë speciale për të gjithë veprat penale kundër personave të dyshuar nga prokuroria speciale, siç thot, për ruajtjen e interesave nacionale dhe shtetërore. Presidenti ka thënë se këtë e sheh si zgjidhjen e vetme për të dalë nga kriza. Për këto dhe shumë dilema të tjera të cilët dalin nga ky vendim i sotëm i presidentit Gjorgji Ivanov, këtu në studio me mua kam tre panelist me të cilët do të diskutojmë. Me zotin Qani Mehmeti, opinionist, publicist, gazetar, njohës i mirë i zhvillimeve politike, çfarë tjetër, zoti Qani, mirë mbrëma, dhe mirë se keni ardhur. Mirë se u gjetur. Lirim Dullovi, gazetar, themelues i gazetës Koha, gjithashtu njohës i mirë i zhvillimeve politike në vend. Dullovi, mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirë mbrëma, mirë se u gjetur. Dhe Albert Musliu, analist politik, mirë mbrëma zoti Albert, mirë se keni ardhur në Argument. Para se të fillojmë me debatin të nderuar shikues, ftoj regjin të lëshoj vetëm një pjesë të deklaratës të presidentit Gjorgji Ivanov rreth vendimit të tij për abolim apo për amnesti të personave të cilët janë në procedurë penale në prokurorinë speciale. Ndjekim deklaratën e presidentit Ivanov dhe kthehemi sërish në studio për të vazhduar debatin. Qëndroni me ne. Ova kriza e neçi tuk interes. Za neçi i tugi celi i interesi. Kriza është interes dhe ide e tjetër kujt. Dikush dëshiron të arrijë qëllimet e tij duke vënë kundër njëri tjetrit forcat politike dhe përkrahësit e tyre. Ajo që ndodhi në të kaluarën rezultoi me një kompromentim të papar politik, me politikë të shkatërrimit dhe qerim hesapësh mes kundërshtarëve, me revanshizëm dhe urrëtie deri në konfrontime personale. Shikoni çfarë u bëri kjo politikanëve në qeveri dhe opozitë. Aq shumë luftuan me syre sa punët dolën jashtë kontrollit dhe hynë në sferën personale. U hapën aq shumë vepra penale sa tani edhe njëra dhe tjetra palë janë të gatshëm të përdorin çfarëdo lloj mjeti vetëm që të mos humbin. U hapën aq shumë vepra penale sa tani edhe njëra dhe tjetra palë janë të gatshëm të përdorin çfarëdo lloj mjeti vetëm që të mos humbasin në zgjedhjet e ardhshme, sepse nuk e dinë se deri ku është e gatshme të shkojë pala tjetër me thellimin e revanshizmit, urrëties dhe ksenofobisë. Kthehemi sërish në studio, ndoqët pra deklaratën, një pjesë të deklaratës nga fjalimi i sotëm për opinionin të presidentit të shtetit Gjorgji Ivanov. Zoti Mehmeti, ju vini nga Kosova sepse ju veproni dhe jetoni në Kosovë, megjithatë jeni njohës i mirë i zhvillimeve politike këtu në Maqedoni. Pra, si do ta kishit komentuar këtë deklaratë të sotme të presidentit Ivanov? A jemi duke dalë nga kriza apo duke hyrë në një krizë akoma më të thellë? Unë shikoj problemi pak më ndryshe nga që shikohet këtu në Maqedoni ose mund të shikohet. Shpesher kam pyetur për vendet e Ballkanit, jo vetëm për Maqedoninë, se si do të justifikohet klasa kapitaliste e vendeve tonë. Ne që jemi pak në një moshë, punojmë 40 vjet dhe gati nuk kemi agjansën për mbijetesë. Për ka do të justifikohet kapitalizmi në vendet balkanike përveç me një abolim të përgjithshëm.
Unë mendoj që ky abolim i presidentit Ivanov ka ardhur në kohë shumë të papërshtatshme. Megjithatë, ka ardhur, është një vendim që e ka marrë presidenti i shtetit, që legalisht ka pas të drejtë ta marrë këtë vendim, edhe mendoj që e ka marrë për të stabilizu jo vetëm gjendën politike, po edhe për justifiku klasën kapitaliste në maqoni. Mas kësaj mund të vinë një vendim tjetër edhe besoj që do vinë, se kush ka vjedh deri sot ka vjedh, kush ka grabit ka grabit, po prej nesër, deri sot të gjithë janë të falur, po prej nesër do tjetë ndryshe se cili do të përgjigjet para ligjit. Unë mendoj se të gjithë vendet e Ballkanit do të vinë në këtë situatë ma herët ose ma vonë, pra po për sëri se ky vendim i presidentit të shtetit është në kohë të gabushme, është dashme u marë para kësaj, para krizës së përgjimeve në Maqedoni, ose pas kësaj krize, pas zgjedhjeve që do të bësh, po një ditë gjitha vendet ballkanike do të vinë te një vendim i tillë. Zoti Musliu, çfarë mendoni ju, ka të drejtë presidenti i shtetit të abolon apo të amneston persona për të cilët ka vetëm procedurë hetimore, por jo dhe vendim përfundimtar se janë fajtor apo jo për një vepër penale? Por vetëm ka dyshime në prokurorinë speciale. Unë i ndëgjosha disa ekspertë juridikë, cilët janë ato thanë se në fazën e paranisjes të procedurës gjyqësore nuk ka drejt abolon. Do të thonë ai ka drejt amneston kur kryhet procedura gjyqësore ose abolimin ta bëjnë në fillim të procesit gjyqësor. Ai është mendimi i ekspertë. Unë do të them diçka për kryetarin. Shifni, ne Maqedoni ishim përfitimin më të madh kur kryetari nuk folte gjallë. Edhe për këto 7 vjetë sa është kryetar, e ka pas një të mirë edhe nuk ka fol shumë. Po çdo herë kur ka fol, ka thënë do lafe jo shumë të menqëta. Kjo është momenti shumë i keqë për ta bërë këtë punë. Në moment kur s'kemi parlament, në moment kur kemi do vendime të qeveris të cilët janë absurde. Shifë, ne kemi hyrë një situatë kë ne i thujnë e ka marrë litarin në përkomë. Dhe me thënë, qeveria funksionon në mënyrë duale, dikush i tërhek vendimet, dikush i lishon vendimet, kemi ministri paralele, kemi veprime paralele, vetë fjalimin e prezidentit, ai tha se njëra anë dhe tjetër ngrejnë pa di, ai e paragjykon se gjyqësori nuk kuptoi edhe prokurorinë speciale, tash janë pjesë subjekteve politike dhe tash ato i përdorin si masha për të luftuar, ajo është e papranueshme për një kryetar, po jo për kryetarin e Maqedonisë. Po, këtu ka raste shumë edhe prekse. Mos harrojmë, ka me 10 qytetarë në Maqedoni. Unë mendoj se mbi 100. Shumica e tyre janë shqiptarë, cilët dergjen në përburgje prej zgjedhjeve 2011-tës për keqpërdorime ose abuzime të procesit zgjedhor. Ndërsa kryetari, ato mastermindat, ato kryesorët, cilët e kanë orkestru, ashtu si thot të shumë nuk jam gjikatës, unë mund të ja mendimin tim të lirë, ato cilët e kanë kriju gjithë procesin dhe keqëpërdorimit, procesin zgjedhor, kryetari e gjenë të rendit të tuape abolim. Do më thonë, ti qliroj edhe për mundësis që definojt se janë, se kam përgjësi. Për mund që kryetarë... Abolim, amnestia është e njëjta? Jo, nuk është amnestia, është kur ju deklarojni si fajtor, edhe ajo e pa amnestia dhe ju lirojnë. Abolimi është, ne nuk kemi drejtë si kryetarë të dim edhe a kam faj ato se s'kam faj. Tash ne dohim në një fasë, si që filloj, prej sot, ajo për plasja në dhe mes lësë dhe mës dhe vëmëros, kam pas faj, s'kam pas faj, këshumë në më thonë, kjo nuk lejojnë ne të vërtetim edhe se ja kam pas faj. Ne besim se kam pas faj, se ne veshët i kemi pas shëndosha kërë i kemi dëgjë bombat, po kjo e ndërpreu në këtë fasë kur ne hymë proces zgjedhor. A është kjo tentim për qëtësim situatës, ose është inkurajim për ato të cilët e kanë si tabiat të keqë përdorin proceset zgjedhore, edhe u thotë e ju lirisht keqë përdorin një proceset zgjedhore, se unë fund juve, sa e paralemëroj sonte, nëse këmë haro eventualisht dhe njënë, do dalë prapë edhe do t'i kry këto akte. Kjo është, them, mund t'jetë pajtim mbrenda komunitetit Maqedonas, por relacion me komunitetin shqiptar, kjo definitivisht nuk është pajtim, se ne nuk kemi pas rast ku përfaqësues komunitetit shqiptar jenë liru prej përgjegjësisë në proces, ose jenë amnestu e kështu me radhë. Edhe nëse shifni edhe listat e këti kryetarit atyre që ka dha amnesti, edhe aty atë përqindjen adekuate nuk e ka përdore edhe në të kalumen. Po kjo sot është një
si them, jo menqëri e radhës, me jap në një definim, në një fjalë tjetër. Dullovi, ndoqët edhe deklaratën e presidentit, sigurisht se ju jeni në ujrat e gazetarisë një kohë të gjatë dhe sigurisht që nuk ju ikin detajet. Thonë në jurisprudencë, sepse një detaj vogël, i cili mund djalli fshihet pra pas një detaj të vogël, le themi dhe çfarë mendoni, çfarë ju la, çfarë përshtypje ju la fjalimi i sotëm i presidentit? Për fat keq kus po flasim. Ku do të ishit përqendruar më tepër? Për detaje, po flasim për një vendim shokues ku mund tani është pak si herët të bëjmë disa analiza pak më të sakta, po ja disa segmente të para që në binë ndërmend janë fix pari, cilat porosi i dërgon me këtë vendim të këti. Një porosi ndaj shqiptarëve, partijeve politike shqiptare, ju tregoj se ju sjeni kurfar faktori në këtë shtetë, dhe për procese të cilat, si që është marveshja e Përzhinës, të cilën e shfuqizoj, ju la me dje se ju asë nuk ju pysë dhe nuk ju përfilë. Një segment tjetër që është shumë me rëndësi është se me këtë vendim presidenti Ivanov veç më shpalli fajtor të gjithë ata të dyshuar në rastet që dalin nga përgjimet e bisedave telefonike, por nga ana tjetër edhe i shfajsoj të gjithë ata të akuzuarit nga pala e opozitës, të cilët pa ditëshin më herën nga prokuroria e shtetit, dhe tot me këtë vendim. Po, qka shfuqizoj si pas me diçka më të madhe se këto dy gjëra, duket se Ivanovi shfuqizoj këtë shtetë. Tu fillu prej marveshës e Përzhinës, ma nuk eksiston. Nuk eksiston si pas me as marveshja e Ohrit, ma nuk eksiston as referendumi për pavarësinë e këtij shteti në vitin 91, nuk eksiston as marveshja Macedonia e Asnomit, po hajtë nëse do një shkoj me dhe më larkë, asë Macedonia, si s'kanë qeftë pretendojnë këto e Aleksandrit Madhë. Ne po vim në një situatë ku më nuk kemi shtetë. Dhe sa është e keshë kjo situatë, kjo ka dhe një të mirë, po të dim ne të shfrytëzojmë shqiptarët, edhe të pozicionohemi si duhet në këtë moment, edhe të kërkojmë hisën tonë, karshi Macedonësve të cilët e shbën shtetin e tyre. Kjo është, dire tani kemi qesh me Ivanovin, po prej sotit, si duket do të, si që pretendon, ne do të duhet të qaj me veprimet të cilët aj i asjel këti shteti dhe armërisë qytetarëve. Merita, e para kjo një vendim jashtë zakonisht i guximshëm. E dyta një vendimi cili justifikohet për të ikë një luftë qytetare. Presidenti shtetit thotë se ka, Macedonia është një situatë, kur si cili akuzon se cili. Për të shnon kësaj, ka marrë një vendim të tilë, me qëllim që të iket një luftë civile, me asë që kuptojon. Këtu u tha se është një abolim për klasën kapitaliste, për ata që kanë shkelur ligjur, po cilët i takojnë etnisë Macedonë. Po, se klasë kapitalistë shqiptare dhe Macedoni nuk ka. Një prej biznismenve këtu, ma të fuqishëm në Shkup, më tha se të gjithë biznismenët shqiptarë, 3-4 biznismenët ma të fuqishëm që janë në Macedoni, se cili prej tyre mund t'i fusë të gjithë biznismenët shqiptarë në gjithë. Pra, ka pasioni, ka zhvillim të kapitalit të tilë, sa të gjithë biznismen shqiptarë nuk kanë sa një biznismen Macedon. Pra ndaj, a do dalë si do të rrëdhin punët, është bajagu vështirë që të djetë, po a priori nuk mund të hudhe qëllimit. Po, dhe si pas jush, kemi krizë politike, krizë institucionale, krizë juridike, sepse me këtë vendim, sa minohet puna e prokurorisë speciale, sepse prokuroria speciale ishte pikë shumë e rëndësishme e marveshje së Përzhinës. Ne këtu kemi shumë lloj krizash, po kriza kryesore janë dy.
krizë shtetërore e Maqedonisë, edhe krizën ndërëtnike në Maqedoni. Ashtë edhe kriza ekonomike, ashtë edhe kriza të lojlojshme që kanë përfri këtë vend, ashtë kriz institucionale, ashtë kriz e mos respektimit të ligjit, ashtë kriz, kriz e një mentaliteti ban që ka të dush vetëm se ke e forcen e kështu me ratë. Po, me gjithë të këto dy kriza, kriza shtetërore dhe kriza ndërëtnike në Maqedoni, janë evidente tash e 25 vjetë. Këtu po flitet se ka votus fiktiv. Edhe këtë kritik e ban SDS-i. Po SDS-i ishte ai i cili nuk bën regjistrim në popullsisë si duhet në vit në fillim të vitit 90. Unë do të bëj një shaka këtu i thira disa lider të minoriteteve në Kosovë, faktikisht të thirr Adem Demaçi po Mala Mundor, edhe i pyeta thash pse ju nuk keni alfabet. Dikush dorhyni tha pyeti pse nuk keni abetare. Po të ashti si mundet bëhet abetarja në që se nuk e alfabet. Si mundemi të kemi zgjedhje korrekte, lista të pastra, kur nuk ende asot e kësaj dite që 25 vjet nuk kemi regjistrim adekuat të popullsisë në Maqedoni. Prandaj edhe kërkesat e opozitës në këtë pikpamje vinë për mu, vinë në pikpytje, edhe opozita këtu nuk është këtë pa përgjithësi si dëshëron të tregohet në kretë situatën e krijuar në Maqedon. Nuk kam ndestuar absolutisht pozita aktuale, kush do qoftë ata, që faktori Maqedon, që faktori shqiptar, po do thot një marrëzi politike ashtu për shku këtë vend me rreziqe shumë të mëdha pa parashikueshme. Atëherë, cili është epilogu sipas jush? Si do të dilet nga kjo krizë e madhe? Unë epilogun e shoh në krijimin e një qeverie teknike këtu, e cila minimum do të kishte 2 vjet afat që disa gjëra të vendere, mandi të bëhen zgjedhjet lira, edhe mandi të shifet kush kujt i besohet më shumë. Vëllai, ti si plotësoni? Po, zoti Çani tha se duhet ketë një amnisti për kushtimisht. Nuk thashtë që duhet ketë. Po, pa e ka marrë vendimin. E ka marrë vendimin. Po, dhe thashtë që nuk duhet shikohet edhe shumë negativisht në këtë. Është vendimi guximshëm. Po. Mirë po këto, sa i përket amnistis fiskale, ajo është çështje tjetër. Mirë po këto, po bëjmë fjalë për abolim të veprave të ndryshme, që nuk kanë bëjnë vetëm me pasurimin e individve, edhe pse nuk është veprave. Dhe për vogël ajo, sepse flitet se janë diku rreth 2 miliard euro që janë vjedhur nga ky popull dhe janë dërguar nëpër banka të huaja. Ato duhet t'i kthej mund e fëmijët e mi, fëmijët e tjerëve. Nuk është vepër e vogël, po e dyta, ka vepra të rënda që janë përfshirë në këto biseda telefonike që mund të ketë pasur edhe pasore. Vdekjen e dikujt, vrasje. Do thotë, shfaqsohen edhe vrasësit. Nga ana tjetër, çka është më interesant, ne kemi shembull sipas këtij vendimi, duhet të mos përgjigjen personat të cilët fal disa bisedave të publikuara të funksionarëve Maqedon, vërtetohet mënyrë të kristalt se në burg janë dërgu të pafajshëm banorët e fshatit të Sopotit dhe janë dënuar me burg të përjetshëm. Dhe me këtë vendim, presidenti thotë se ata të cilët i kanë kurdis një gjë të tillë, duhet të mos merren në përgjegjësi, po të lirohen, ndërsa personat sot e kësaj dite ende në përgjyqe duke kërkuar drejtësi. Kemi edhe rastin e Monstrës. Për shumicën prej atyre, dyshimet tona janë bazuara se bëhet fjalë për njerëz të pafajshëm. Flitet se ka biseda telefonike, s'paku lideri opozitës patë thënë publikisht, mirë po ata duhet të dalin dhe në qofë se vërtetohet se ka dikush nga që ka kesh përdor aparatin e shtetit për të montuar ndë një rast të tillë ndaj shqiptarve, duhet të përgjigjet dhe mos lejohet të kalon në këtë formë, do të thotë pa i munguar asnjëri thirrje në kamp. Me këtë vendim që e ka sjell presidenti, pavarësisht se ai thirret se don të aqetson situatën, të kalon krizën, për mendimin tim kriza është thellu. Po edhe një aspekt tjetër me këtë vendim, ne jo Bielorusisë, por ne ja kalojmë edhe Bielorusisë
duke suprimu komplet gjithsin në këtë vend, ne mos mund paramendojmë të jemi antare Bielorusis apo e Koreas në një aliancë me Korenë e Veriut, e lere më të pretendojmë me këto standarde ne të bëhemi pjesë e Unionit Evropian apo NATO-s. Ka shumë aspekte, nuk është vetëm ajo e kapitalit që kanë që janë pasuruar politikanë të caktuar, po ka shumë veprat ndryshme që janë bë. Absolutisht, aspekti moral është kështu si thu, po ne fjallën e kemi për procese politike dhe shtetënore, që nga aspekti moral kur kush nuk mundet të arsjetojnë faljen e një abolimin e një hajni, bandat e organizume për mbrojtjen e hajnis e kështu më rarë. Mira, ma këtu nuk bëhet fjallë për një hajnë. Këtu bëhet fjallë për një amnesti kolektive, një grupacionit interesit i cili e ka promovuat. Me proces të keqë përdorën, e ka promovu në nivelin e rangut kryetarit qytetit, nga ana tjetër, gjykata kushtetuese, ja kthiu një autorizim atij për diçka që pikrisht edhe partia e tij e ka kontestu si mundësi, po e ja kthiu. E tash parashtohet pyetja këtu ku funksionon shteti. Hajnit janë tjetër punë. Maqenin ne kemi problem sistemor, kemi problem që një grup, gjdo sferë të institucioneve shtetënore, qoftë ekzekutivit, qoftë ligjdhënësit, qoftë gjyqësorit ja përshtat nevojave të veta. Ajo është e papranueshme, nuk ka aty qetësim. Nuk ka qetësim, se ne jemi qytetarë të këtij shteti. Nuk mund të funksiononi normal një shtet, ku kryetari i shtetit, që dy momente ka, që nuk i përmendëm. Thot, e lirova edhe njonin i dhash amnesti se s'kishte kuptimve të majtë përgjigjet. Ishte një moment edhe më interesant. Divesh du t'i thamë. Ishtë gjyna, pse aj është marrë vesh me prokurorin, atë e lirova. Po pse si liroj edhe këto, unë thomë, 100 vetë që më burkë për keqë përdorimet procesit gjithonë. Pse si liroj edhe ato, a si shenë ato gjyna. Edhe dyta, këtu ka një prezident shumë të keqë. Ki hynë filmin e ish komunizmit, të disa miqive të huj. Shqiptarët, maqoni, orientimin e kanë të qartë. Ki mundet vetëm fjalin e fundit ta synime tona euroatlantike. Po, në gjdo moment para asaj, para gjykonte, se problemet maqoni, kur themin e ndërkomtarët, nuk kanë ndërhyj këtu ambasadori Rusis, ose Bielorusis, kanë ndërhyj ambasadori Shteteve Bashkumet Amerikës, Union dhe Evropian, Anglis, Francës, Gjermanis, në më thonë, ambasador të shteteve, cilës paku shqiptarët i shofin si shtete miqësore. E qartë është kjo e ka janë derën hapë, derën hapë për t'i falë edhe tjere. Presidenti shtetit e ka janë derën hapë për t'i falë edhe tjere. Të tjere të cilët dalin prej përgjimeve. Jo të tjere cilë dërgjën e përburgjë. Ki këtë mundësi ka mund të shfridzon edhe para një mujë. Pse nuk e shfridzoj? Kjo është, kjo, shif, nuk ka këtu asë një gjë dashamirëse ose qetsuse. Ky vetëm ekzekuton kërkesat edhe urdhër të sve që ndanë. Edhe nuk ka, ne nuk është e rastit që e kemi kontestu edhe si person. Jo vetëm këtë cikl, ne kemi kontestu edhe cikl e parë. Këtu ka problem, nuk mund ju të vëndon kryetar shteti, një person i cili është objektivisht merë anë nga njëna anë. Mos tem vetëm etnike, po edhe politike. Në më thënë, kjo është mash. Edhe ne detyre, në mënyrën e ushtrimit detyres të kryetarja kemi vëzhgu që të djetë. Kjo nuk ka pas asë një kontest, asë një kundështim me ekzekutivin. Parashtorit për të përcena duhet kryetari. Kryetari duhet jetë balans, nuk duhet jetë mbështetës i qeverisë. Edhe ne, atë kemi dëshmu. Nga ana tjetër, nuk ka vullnet për qetësim situatës këtu. Vetë fakti që ki dulë në ora 3 e gjysë, gjeneroj një mori veprimesh cilat e tensionojnë ma shumë situatën. E tash do të folim, nëse qëllimi afatgjatësh, një shpërbërje e këti sistemi, atër ki ka buo veprim të mirë. Për nëse, jo. Absolutisht me ndoj që është shpërbërje e këti sistemi. Absolut, se ki sistem është, jo funksionat, edhe revolucionet në përbot janë bënë në momente kur ligji ka vlejt vetëm për një kategori qytetarëve. Luftrat janë qëtër qështi, për revolucionet bënë kur ligji vlenë për ty, për mund në vlenë. Për shumicën e qytetarëve maqoni, kur uvim postjeri këdera, ka shqecim, a do uvim për përmbarusit, a do vjen rima, a do vjen kjo e jo. Nësa këto bënë hajni, vjedhin, vrasin, keq përdorin, milin, rafin, edhe në fund, kryetari thot, e, dhe vafali për qëtësi, si u bojo, nuk ka qëtësi ku ka pa përgjësi. Kryetari shtetit nuk mendoj se ka marrë këtë vendim për të athelu krizët në Maqoni,
edhe për të rëshit vendin një luftë civile. Unë mendoj që ka marrë vendimin për të nxjerrë vendin nga kjo krizë. Tashti si do të rezultoj, a do të hynë në krizë ma thellë politike dhe shtetënore këtu, apo do të regeneroj për sëri, kjo është tjetër më. Me gjithë respekt, po, ndaj lartësisë të ujë edhe... Me ndimit më të ndryshme, absolutisht. Po, me gjithë respektin ndaj nivelit lartë kulturës që ju e shprekni ndaj kryetarit tonë, unë e kuptoj se ajo është vetëm si shprekje kulturë. Po, ne e kemi vëzhgu veprimin. Kjo nuk është levizje e vetanake e kryetarit. Kjo është vetëm ekzekutim i obligimit edhe i detyres i cile e është dënsë, se ka ndodhë në vazhtë. Kjo ka ndodhë në basë... E përjashton ti mundësin që janë marrë e Gruevski me Zajevi në vazhtë me presidente shtetë? Nuk e përjashto, ja. Edhe për të marrë vesh. Pa, jo edhe nuk e amnestoj. Për mund nuk është alibi, se kryetari e përdori si alibi e amnestoj edhe Zajevi. Po qka? Nuk është ajo alibi nëse a i ka amnestu kryetarën e opozitës edhe kryetarën e opozitës. Kjo është shqetësim për gjithë qytetarët tjerë cilët nuk janë politikanë. Shka duhet në tash? Nëse dumë të avrasim, dike nëse dumë të vjedhim, duhet të bëjmë politikanë që kryetarit në amnestoj. Aty është absurdi, ajo se a i ka amnestu, a i mund të këtë bëgë këtë edhe në marveshtje. Po kjo është ekzekutim i urdhrit ose i sugjerimit dhe një pale tjetër. Definitivisht jo të partnerëve të ndërkombëtar. Përderisa vëmëroja del dhe mbështet një vendim të tillë të presidentit, Karshi lëse në mos që është kundër dhe thotë që minon procesin e punës tashmë që ka filluar prokuroria speciale. Vëmëroja? Apo lëse dhe moja? Lëse dhe moja është kundër, vëmëroja është mbështet pra. Jo, vëmëroja sot dulli dhe gjoja e shokuar nga ky vendim i presidentit që vështirë është për ta besuar. Po nëse shpresojmë ne se Ivanovi do të shpëton vendin nga kriza politike, atëherë na paska hëngër dreqi. Nuk i di në çka bazohemi, në kapacitetet e tija, intelektuale, politike, po nëse do një, ja ne kemi pas një president, s'ka qenë shumë inteligent, po ka pas raportet mira me faktorin ndërkombëtar. Kësë ka asë atë përparësi. Thot në fjalimin e ti, Dullovi, diku ka mesi i fjalimit të ti, sepse ka vendosur pikrish tani të ndërhy, përshka këtë të mirës edhe të ndimoj me një farë mënyre edhe faktorit ndërkombëtar, me qëllim që... Të cilët para prakisht i fajson për situatën cilë. Por, në ndërkohë, thot se vendimi që është nënshkruar sot hynë në fuqi me njëherë, dhe pas këti qëndrimi, pra pas këti vendimi qëndron, dhe thot se kriza është në interes të huaj dhe për qëllime të huaja, për dikoj cili dëshiron të realizoj qëllimin për mes liderve të konfrontuar politik dhe mbështetësve të tyre. Edhe pas këti vendimin e pam sa u pajtun liderët, doli Lizaevi edhe kritikoj, okej? Dhe thot, ja, veprimi ti, mos të bojemi të shtymë në... Shiko, ju e thatë ku bazot, detyren, mos detyre kryesore, një nga tri prioritetet e një presidenti është të kryoj unitetin e komë. Ka ki kështë shtetë për të bëta. Ta shti, ne mund të kemi, shiko, ne mund të kemi vlerësimet ndryshme për kapacitet e aftësi. Po aja është presidenti, i zgjedhur në mënyrë legale, edhe aje ka për detyrë të kryo në unitet. Zgjedhja legale është kontestuar me padi. Me që atë ajo padi nuk reflektoj që mund të nxjerrë presidente. Padit në Kosovë, bi fjala, me njëherë, në gjykata kushtetuese, i ka nxjerrë dy presidenta prej rëmë. Ju keni një gjykatë kushtetuese cila tenton punojnë në mënyrë profesionale. Ne kemi gjykatë kushtetuese cila bje qëndrime, vendime paradoksale. Ka shte edhe atje në Kosovë nuk është për të lavdu shumë. Vështu e janë shembu, për këtë vendim gjykatës kushtetuese, edhe parlamenti, edhe qeveria, dhanë mendim negativ. Po kjo gjykatë kushtetuese ja ktheu të drejtën kryetarit si pas ekspert dhe juridik në mënyrë pa drejt. Që kryetarit mund të amnestoj keq përdorus proceseve zgjedhore, narkodiler, përdonus të fëmijëve, do të thonë këtu nuk ka në një normë morale. Edhe po të jetë ashtu Albert, ajo duhet jetë të përdoret ajo për raste individuale, jo në mënyrë masovike. Jo, ki sonte tha se mund dalë prapë, se ki del katica, ki del nesër prapë. Ne kështu do jetë një lojë ping-pong. Unë do të kisha shpërshëndru bisedën tani, kisha pas qef të flasim më tepër për neve si shqiptarë, shka duhet bëjmë një situatë të këtilë.
Tu përfshi faktorin politik shqiptar i cili ma merë mendja është defasun nga ky vendim i jo i mençur. Shumë i mençur. Nuk është dashur defasor. Nuk është dashur në rrethana të tjera, por ne po flasim realitetin. S'ka njëri që se është befasu. Akoma nuk kanë një komunikat zyrtare për partive politike shqiptare. Po, unë të të kishte qenë mirë, ta kishin kuptu liderat politikë shqiptar këtë vendim si zhbërje të shtetit. Edhe gjithë shka prej sotit fillon nga zero. Nuk mundet në qëfar pozicionin e do të ulim i të flasim nesër, po bje fjale në një takim të liderëve. Për shka po bisedojmë? Për cilin shtet po bisedojmë? Kush është president, kush është qëfar kushtetute, a vlen kushtetute, a vlen ligji, a zë nuk po vlekan në këtë shtetë. E duhet, kjo është, më që po them se fati jonë, po me zdo të keqe duhet të të shohim anën e mirë, sepse gjitha kontestet që i kanë hapë shqiptarët me gjysëm goje dhere tani, kjo tani po i vërteton. Ja, shembol, prej një informacion që i kemi, endë se kemi të konfirmu më zyrtarisht, po është kogja i vërtet, se 70% e bisedave telefoniket janë mes shqiptarëve. Dhe kjo president i lejon vetës t'i amnestoj gjithat sistem që është përdor kryesisht për t'i vëzhgu edhe kontrolu partit politike shqiptare. Dhe ne, në qofë se pranojmë këtë situatë, oke, s'prish pun, nxiri prej burgu, mos i ndjek ato persona, ne do të vazhdojmë, tjetojmë në një agoni ku pesha jonë politike si shqiptar, çdo herë do t'jetë limituar, shkaku se ne s'po shfrytëzojmë momentet, kjo moment historik, për të ullë edhe për thënë, ej, prej sotit ne fillojmë prej zero, doni së bashku mirë, zdoni atëre të nga tjetër, ne kemi mund të bëjmë një parlament tonin, për shfar shtetin ne do të angazhojmë. Gjithë herë duke lytë rolin konstruktiv, si shqiptare dhe krenomi ne ishim pala ma konstruktive, ishë pëtumë bisedimit, ne pishpëtojmë të tjerët, në ndërsa vetë vetën e kemi lanë në amër. Dullovi, nuk mund të më hodhë dhe kjo observimi joti, po, para kësaj, ne du të kryem shumë pun tjera këtu. Faktori politik shqiptarë në maqëni duhet konsolidohet. Punë e parë që duhet të bëtë në këtë situatë, kretë faktori politik, kretë spektri politik shqiptarë në maqëni duhet të virë një mbledhë urgjente, edhe shofim se marë një veprim, absolutit, të bashkon rrët disa kriterive, të bashkon rrët disa kërkesrave, të bashkon drejt disa qëllimeve. Kjo është e domosdoshme që të bëtë tani. Unë nuk shof që ka një disponim të madhë, përshkak se është dhe kjo fushata zgjedhore me pikpyrtje të mëdha që po zhvillohet, mi po situata mas vendimit të presidentit sot e kërkon një përgjësi ma serioze se kur ndo njëherë ma parë të faktorit politik shqiptar në temën ku jemi dhe qka do të bëjmë. A do të abojnë ajo, do të shof. Ne prandemi publik, ne prandemi mund të kërkojmë. Unë mendoj se në moment ma adekuat, ku dhe të kishim përmbajtjen edhe të faktorin ndërkomtar, për qëto, jo menqëri, më i definoj si budo oloqe, në për cilat jemi të kalu, nuk ka, këtu ju thatë të befasut, jo vetëm partit politike shqiptare, këtu edhe partnerët tonë ndërkomtar jo në befasut, se kjo është, si temë, fjalimi i dytë rreth kësaj qështje, të njëtit prezident i cili para tre javë, shta se nuk dhe ta përdorë këtë mundësi, a ishte është, i njëti kjo e tha. Përmërësisht, ne kemi ditë se dikush e qmendur po dere në këtë shkallës në kamar media. Ashtu që mendoj se nëse duhet justifikohen disa pikat preme, se disa punë më nuk shkojnë në këtë formë, e se në mundet majemi peng të konstruktivitetit si komunitet, atër është moment adekuat. Edhe partnerët tonë, ndërkom dërken mirë kuptim, se kjo është bëllë aki radhës. Ne kemi i me një cikër ka shprehur brengosit madhe dhe kërkon sqarimet e detajuara lidhur me fjalimin e presidentit, sepse paraqesim brengosje për synimin e Maqedonisë për sundimin e së drejtës. Ama ne nuk jemi diplomat, ne nuk jemi të obligut të përdorim vokabularin e lartë cilën e përdor ambasada. Kjo është me një fjali, thot këtë budalok së në kuptojme dhe ne.
Atenson, se kjo është e pakuptim. Ju hinin një cikël ku i mirë në institucionet edhe e për shtatnive të vetës. Sot të duhet temperatura 18 gradë edhe e lishojnë 18 gradë. Ju gjithë qerët mund të vdisni. Në më thënë, nuk vlen ligji për gjithë ma qëni. Edhe kryetari, jo që e mbili ciklin. Ai tha, këtë herë, di pështoj unë nja 23 vetë. Këj tha, jo, jo, mbas gjdo pa dietre, unë do dalë. Unë do dalë, do të bëjt një të mpunë. Në më thënë, këj do bëjt si, si fotokopje. Gjdo akte pa di prokurori speciale, e cila nëse nuk mbyllet, se ndigjon se ka iniciativ, se ka hyjnë procedurat e gjyqit kushtetus, edhe nëse nuk mbyllet për gjyqit kushtetus, këj do jetë, si tem, nuk do të levize prej shtetit, që mos lejoj që prokuroria të marrë në i vendim. Ne si qytetarë, edhe këtu, jo vetëm shqiptarët, gjithë qytetarët maqoni kanë të drejtë të shpresojnë se ato të cilat i kanë bërë këto krime të randa, do të përgjigjen, se sistemi gjyqësore hub kuptimin nëse ja nuk ndodhë. Nuk mund ju të jeni përgjegjës nëse vozitni shpejt, nuk paguni taksën radiodifuzive ose këtë ose atë, nëse ato me qindra milionë që vjedhin, shpallin të pafajshëm. Hupet kuptimi i përgjegjësisë qytetare. Atëherë, çfarë do ndodhë me prokurorin? Çështja është esenciale këtu. Do të jetë ky abolim selektiv dhe për një etnik apo do të përfshin këtë spektrin e strukturës nacionale të Maqedonisë. Në qoftë se vendimi konkret, bëhet për njësh konkret fjalë, nuk janë ato njësh, falen njësh konkret me emrin e mbjem. Në qoftë se vendimi është vetëm për një etnik, atëherë nuk përjashtot mundësia që topi dëshiron të hidhet prej raportit mbrenda etnik SVS VMRO në raportin Shqiptaro-Maqedon. Edhe spektri politik shqiptar, ata që kanë përgjësi, këtë problem do të shikoj jashtë zakonisht në mënyrë analitike dhe serioze. Edhe të shohë, për të marrë një vendim të qëndrushëm, do të me pas fort. E kjo fort bëron nëse pambarësisht prej mos marrëveshjeve deritanishme, ata në disa gjëra esenciale, urgjentisht, nesër është vonë për të ulur edhe për të marrë vendim. Për këtë vendim, zoti Mehmeti, duhet jetë korrektor kuvendi, apo dhe kemi një kuvend të shpërbërë, atëherë, si? Jo korrektor kuvendi. Tu më kuvendi shifet që nuk funksionon, ai formalë juridikisht ekziston, në situatat jashtëzakonshme edhe mund të mbahet mbledhje, mund të mbahet mbledhje parlamentare, edhe nga aspekti juridik, mirë po këtu është problemi në qoftë se del, se do të konkretizohet vendimi i presidentit, që abolimi është një etnik, atëherë problemi, situata ndryshon komplet, edhe shqiptarët vënë në një pozicion për cilët foli lirimit. Tanja, të është po flasim për kriminel, të më të si kisha da me etni, bile do të kisha qenë edhe ma rigoroz, ndaj pikrisht kriminelve shqiptarët të cilët kanë kesh përdor pozicionet e tyre dhe janë bë, janë pasuru, po nga ana tjetër kanë bajt gjithë votusit e vetë, elektoratin e vetë, peng të interesave të ti personale, edhe tani për të qenë në multietnik, hajtë i lirojmë edhe njën edhe tjetërin. Unë nuk pajtona me këtë pikpamje, unë thjesht do të kisha qenë shumë interesuar që këto rastet të procesohen dhe se cili, kur dim, unë si gazetar në Kronik Zez, kam kujtohet, kam ba shkrim për 100 denarja ka vjedhë prej kulete, kam është dënu me një vjetë burg. Po tani, shka po flasim me... Këtë qartë e janë to? Pa jo shumicë, o zëti qani, e kësaj populate, qëfar situate do të kryojmë në masa, ja informacionet e fundit janë se në për burgjet e Maqedonisë, unë s'po du të them se janë pafaja të njështë, po kur krasohen me këta të dyshuar, prap do të them, për krime edhe më të randa, të cilë tabulon nga presidenti vetëm nga fakti se qenë kanë politikan dhe bashkëpunëtorë të politikanve, atëre, qëfar... Lirim është e qartë këtu, nuk bëhet fjalë për drejtësi edhe për zbatim të ligjit. Bëhet fjalë për forcë politike. Po bëhet gabim edhe më të madh. Nuk do zbatohet ky vendim i presidentit shtetit? Apo këtu folet për keq përdorim drejtës ligjore. Absolutisht. Se amnestioni, abolicioni... Bëhet fjalë për forcë politike. Ne kemi forcë politike edhe e bëjmë abolimin. Ma shef, ne nuk flasim për shtetë e bashkuarët Amerikës, ose Kinë, ose Rusin, kjo është një shtetë i vogël, a? Këtu refleksionin qytetarë me njervin... Këtë vendim se reflekton atë. Ja, ajde, ta këthej edhe në pak më ndryshë. Ajde për politikë po flasë tani, le anën morale. Qëfar politikan ne... Qëka në duhen politikan të cilët
do të dalin në të ardhmen, do të kërkojnë përkrahjen e popullit dhe do të shpresojnë në një epilog të tillë edhe në çonse vjedhin Delni Ivanov tjetër. Çfarë të mirë i sjell ajo shësuis këtu po themi. Ne pitrimrojmë edhe të japim shembull se mundeni të veproni dhe gjeneratave tjera në të njëjtën formë do të dalni një do ta zgjelleni president të marr edhe do ndoshta do të jesh problem me mundeni. Do të them drejt deri diçka atë shumë është vjedh në këtë vend edhe në këtë vend do të nalë do të ketë 70% të njerëzve që kanë bënë një farë pasionie do të fotën bukë. Po, ne s'duhet ta pengojmë këtë proces të futjes tyre në burg sepse hajnat më të mëdhej nuk janë shqiptarët në këtë rast. Nuk flas as për shqiptarët, por jo, duhet flasim se është edhe pasuria jonë, është ndërtuar shkupi 2014 me tatimet e kompanisë që apellonin. Edhe tash pse dikush ka vjedhur për aty në mjetëve të shpëton. Edhe Mosarem rajon ka iniciativa të cilët japin rezultate se kjo më ndodh. Ne kishim këtu prokurorën e Rumunis, ajo shumë produktive, shumë efektive, ka këthy lek në shtetë në vetë, ka fut kryeministra në burg, krye bashkiak, biznismena, më thonë mund të bëhet ajo, mund të bëhet. Unë e di me siguri se spaku partneret tonë strategjik ndërkombëtar janë të interesum që prokuroria speciale të ashtu i punën dërim fund. Ne si qytetar, po edhe si komunitet shqiptar në Maqedoni, definitivisht kemi interes që ajo ta kryjë detyrën. Se ne nuk jemi aty ku jonë mundësua ato keq përdorime. Edhe të vetëmin mehanizëm që mos ndodhë ajo prapë. Mor janë shantazhu, politikanë të tonë janë shantazhu prej të dy palëve, njana i ka përgju, tjetra i ka pas përgjimet dhe çfarë rezultati prej politikës. E vetëmja mënyrë me cilën ne si komunitet shqiptar në këto konstelacione sigurohemi se keq përdorimet këtij modeli nuk do të ketë është shteti ligjor. Shteti ligjor. Ai neve na garanton. Po çfarë po flasim për gjithë shkelin? Jo, për gjithë shkelin. Ama gjithë shkelin se s'ka policë. Shifni, veç tu bëj një krasim. Te ne kishte dhun në vend votime. Deri një periudhë kur ligji për zgjedhje u implementu, edhe ato që i ushtroheshin dhun e gjetën përgjegjësi. Edhe nuk ka dhun. A para sa i ditë në shajqin e shqiptarëve se ne s'dim të votoj. Është paradoksale. Shqiptarët në demokracinë njën taku, që është për vitet e 60-tat, në përmet migracionit. Ne kemi di që ka është. E, do më thonë, problem ka qënë ke implementimi ligjit. Nëse ne këtë mehanizm, qëli është prokuroria speciale, nuk e favorizojmë, ne s'kimi mehanizm tjetër për të mbrojt nga keq përdorimet. Nga dhunimi, nga keq përdorimet, nga vrasjet, shantazhimet e këto mëra. Është i vetmi, pra ne edhe partnerët tonë ndërkombëtar, insistojnë që kjo prokurori funksionoj. Ne tash jemi lidh gjithë si shoqëri rezultatet e zgjedhjeve. Rezultatet e zgjedhjeve janë të parëndësishme nëse ato të cilët kanë bërë krim e gjenë përgjegjësi. Atëherë vetëm do të jenë rezultatet e zgjedhjes, një parti do të fitojë të krijojë qeveri. Por, keq përdorime nuk do të ketë, se ne dëm kemi prej keq përdorimeve, jo prej solucioneve individuale. Këtu nuk ka pas përgjegjësi, impunity, thënë amerikanë. Këtu ka pas një paprekshmëri të një elite politike e cila na ka prunë në këtë skashmëri si në Maqedoni, ku ne bëjmë objekte impozante, bëjmë ne lapidare, 15 milion që, a shumica e fshatëve nuk kanë ujë. Këto janë ato paradokse. Prandaj, ky institucion duhet të funksionojë. A me këtë vendimin e sotshëm, ky institucion rezikohet. Jo vetëm institucioni shteti rezikohet, po zdi pse pe kuptoni. Mos veprimi i prokurorëve speciale rizikon shtetin, po se po. Që upet kuptimi i shtetit. Tani jemi, parlamenti është përbo. Vendimi i presidentit i mirë, kje që është i plasfuqishë. Me këtë vendim, anullohet veprimtaria e prokurorisë publike. Edhe tani, cilat janë format në të kthejmë në funksion veprimtarin e prokurorve të prokurorin speciale. Ska format. Do thotë, qka nënkupton kjo? Kjo nënkupton se është bënë një krizë edhe ma e thellë, edhe duhet të ullit dikush, edhe të fillon prej zeros të ndërtojmë këtë shtetë të fillu me kushtetut, me ndrymin e kushtetutës, kushtetutën për shkelin Macedonë me dikom, partit Macedonë, o pëse ne të respektojmë atë e përse ato? Ne në ngusivare shkollim në 97-ën, edhe pagun qmime. Sistemi juridik i cenu në këtë rast do të ndikojt e partit politike që të ullin dhe të diskutojnë për një marveshje të re. Qetash do të shteti i drejtës, për cilën realisht është goditur me vendimin e presidentit, me vendimin e sotë, është vetëm një nga shtyllat.
të mirë me vesh, Macedonia e ka shpall vetveten shtet një nacional, kur përbërja e popullsisë në këtë shtet është multietnike, shumë nacional. Dhe problemi i parë i krizës në këtë vend është karakteri i shtetit. Do të kemi shtet qytetar, apo do të kemi shtet një nacional ashtu si reflektor, në një strukturë të popullsisë shumë etnike, ku dy popuj janë kryesorë në këtë vend, kjo e para. Problemi dytë është ashtu statusi i shqiptarëve në Maqedoni. As me Përzhinë, as me Ohër, as statusi i shqiptarëve në Maqedoni është një status i pazgjedhur si kombi e bashkë me Maqedonë si kombi shtetë formusë në qofë se do të jetë shtetë po. Është një status i pazgjedhur. E te ke treta bande vjen si ta kryojmë një shtetë të së drejtës. Ku mundesh të kryojt një shtetë të së drejtës dhe një shtetë cili është shumë etnik, ose dy etnik, themi, plus të tjere, edhe të vetën e shpallë vazhdimisht shtetë një etnik, se u takon vetëm një etnik. A më qëfar sistemi juridik, qëfar drejtësi, qëfar shteti të drejtës dhe zbatojsh në një vend, kur gjysmën e popullsis e përjashton si shtetë formës. Ta janë probleme fundamentale për cilët duhet diskutohet. E pranoj që kjo është një thellim i krizës, por nuk është e vetme. Po po është. Vetëm pak një moment. Zoti Qani, po kjo vlen për të gjithë ju si bashkëbisedues, pra, a mendoni ju që faktori ndërkombëtar do të lejon që gjithë ky proces dy vjeçar, le të themi një vjet plot sa është bisedu për marrëveshjen e Prizhinës dhe si e vetmja mundësi për të dalë prej krize ishte respektimi i saj, që gjithë kjo të bjen në ujë dhe fillohet prej pikës 0 të kthehemi prapë në korrikun e vitit kaluar. Edhe sa i përket dy etnit kryesore në Maqedoni, shqiptarët dhe maqedonët po bën lojë. Shqiptarët janë të vendosur që Maqedonia të jetë pjesë e strukturave euroatlantike. Edhe sa dion deri më sot këtë kur kush publikisht nuk e ka thënë se nuk dëshiron. Ndërkaq unë konsideroj edhe mospranimin në Bukuresht të Maqedonisë në NATO, edhe konteksti rreth emrit të Maqedonisë. Edhe disa probleme që paraqiten janë fiktive për mos më pranu, mos më qenë Maqedonia pjesë e NATO-s. Tani, faktori ndërkombëtar në këtë situatë, në fakt këtu po lufton Amerika me Rusinë dhe do të thotë shumë hapur kjo kush e merresh, një pjesë gati gjysma popullsisë është popullsi pro-amerikane, një pjesë tjetër me një pjesë të leadershipit është pro-ruse, në këtë situatë duhet me pa si një problem i cili mund të qojë deri në luftë civile edhe balafaqim të dy etnive. Nuk është vetë problemi i mbretësh karakteristetit, po është edhe problemi se kujtë të të takuje Maqedonia, sferë e interesit kujtë do tjetë. Unë e them hapur e kam përsëri të njërë. Shqiptarët në sferë të interesit të Rusisë në Maqedoni do t'i kjenë punët zi e ma zi. Shqiptarët në sferë të interesit përëndimor, do shta manga dalë, po do t'hesin një proces të prosperimit të tyre bashkë me Maqedonët këtu. Të drejtët e një etnie nuk i cenojnë të drejtët e etnis tjetër. Maqedonë do të me thonë shumë hapur, nuk janë popull që mund të këlltisin popull tjerë. Edhe popull që janë qinda milionësh e kanë provu këtë, po nuk kanë mundur, e jo ma, ne e të gjithë në Balkan jemi popull të vegjër, edhe unë apeloj edhe në këtë situatë që faktori politik shqiptar të unifikohet edhe të shqyqoj sidomos këto dy shtylla të Maqedonisë në mënyrë serioze. Një korrigjim. U mendoj se edhe për shumicën e Maqedonëve është e qartë se Maqedonia në këtë format nuk mund t'i afrohet lindjes. Nuk mund. Është e pamundshme. Po bile edhe në gjithë programet e subjektit politike maqedone, integrimit euroatlantike janë primare. Unë e di se ka orientime. Shumë nuk e di orientime i kryetarit ku do ishte. Këtit. Po programet e partive janë për orientime euroatlantike. Ju dhe thoni, pa të mund t'jen fjalë. Po të kishte në një këshu, si them nostalgji ose besim se mund të orientojnë ka lindja në këtë format e të na marrin ne shqiptareve ka lindja, do të këshim ba. Do të këshim ba, që do të mund të sundojshin si në Belorusi. Nuk bëhet tak. Unë mendoj se edhe ato e din, po edhe një pjesë tash të jemi korekt, edhe një pjesë e madhe e popullatës Maqedone është orientume ka përëndimi. Pa mërësisht këtyre percepcioneve që i bëjnë ato se
ka shans. Nuk është Serbia kjo. Serbia mund të ketë edhe Serbia e cila ka një orientim tradicional ka lindja, po nuk ka orientim plural. Se do të kishin votu për parti cilët janë për lindjen. Unë nuk e di këtu a pati e hon letra presidentit shtetit, reagimi presidentit shtetit dhe bashkimit evropian. Një reagimi pa shembull në Evropë. Pat reagimi po nuk ndihmon, Maqedonia është rënë izolume bashkimit evropian. Reagimi i Gjermanisë ishte aq i qartë sa budalloku i asaj i atit komenti dul më njëherë në sipërfaqe. Te ne prej subjektit më të madh politik është kontestu legitimiteti i këtij kryetari. Këto janë çështje të cilat janë pa kontestueshme. Po do të them si shoqëri, është shumë e qartë se Maqedonia në këtë format. Po mos thuaj që ato fjalë janë thënë prej naivitetit është. Ata kanë patur një qëllim. Po kam patur një qëllim, po zbesi se ka një qëllim i tij. Aty kemi mos marrë vesh se ai nuk i shpreh qëllimet e vet. Që aty është problemi se ai çdo herë kur i shpreh qëllimet e vet nuk thot asnjë fjalë. Ne nuk kemi pas kryetar aktiv në Maqedoni, i cili ka qenë pjesë e çdo procesi. Ky ka qenë kryetar i cili nëse në Maqedoni është fol për kohën, ai ka fol për temperaturën. Po mirë, nuk është dhe si presidenti Ivanov është zgjedhur me përkrahjen e Vëmëros, shumë e qartë ka qenë kandidati. Po, presidenti Ivanov është zgjedh me një cenzus prej 42% ku del se një pjesë e mirë e tyre kanë qenë vota falsifikuar. Prandaj thashë legaliteti i tij vendohet pikpyetje, pat nuk e kon. Ajo është çështje për cilën ne duhet të bisedojmë. Por çdo kush e din Maqedoni, edhe ka të qartë se shqiptarët në asnjë mënyrë, në asnjë variant, në asnjë opcion nuk do ta pranojnë në orientimin nga lindja. Prandaj këto edhe në prioritetet e veta, edhe pse aktivitetet dhe veprimet nuk i kanë ndretim integrimeve euroatlantike, po spaku prioritetet i kanë integrimet euroatlantike, për shkak se ato u asigurojnë një sistem konsistencë edhe një qëndrim të një bashkë jetese të komunitetit të Maqedonisë. Se momentin kur do të dalë Ivanovi, do të thotë ne i bashkangjitemi lindjes, Maqedoni kemi ndryshim të strukturës, territoreve, se është e papranueshme. Ashtu që unë nuk besoj në atë drejtim të shkojnë. Këto shkojnë në drejtim të marrjes sistemit në duart e veta për nevojat e veta. Ku ne jemi viktim me vetë faktin që jetojmë këtu. Po, dhe çfarë duhet bërë më të tjerë? Për ta përmbyllur ka blok se për presidentin Ivanov ka të flitet shumë, ndoshta nesër do të jenë edhe më të qarta ndoshta të gjitha këto dilema që ushtruan këtu. Po, mjekët për ta shëru të sëmurin duhet të gjenë diagnozën pikëspare. Dhe këto ne në qofë se përkufizojmë si një veprim të një të marri, gabojmë. Në qofë se përkufizojmë këtë veprim si atak vetëm ndaj sistemi të drejtësis, gabojmë. Ne po harrojmë se në ato 500 e sa 1 milion, thoshte lideri LSDM-s përgjime, të cilët janë bënë në kontinuitet, aty janë, kesh supozimet janë, duke i ditë se kush kretë është përgju, se aty është kesh përdorë të fillu nga sistemi drejtësis, pushteti i drejtësis, pushteti ekzekutiv, pushteti ligjvënës, po edhe tash edhe me presidentë. Ne skuzojmë të japim një kualifikim aq të butë, për shkak se atëherë ne bëjmë një gabim edhe më të madh se presidenti. Këtu, sipas mendimit tim, këtu po zhbëhet shteti në tërsinë e saj. Këtu është momenti historik që partit shqiptare ta shohin këtë situatë edhe dalin me veprime konkrete. Unë mendoj se këtu duhet ridefinohet komplet. Kur këta kanë mundësi të zhbëjnë kushtetutën, nuk respektojnë gjyqësi, nuk respektojnë ekzekutivin, gjykatën kushtetuese, po kush jemi brenda më të mençur se këto, bëhemi më patriotë se të duam këtë qytet më shumë se ato? Dhe ajo duhet bëhet. Ajo duhet bëhet një takim në ajo duhet bëhet pikëspari mes liderëve Thaçi, Ahmeti, po edhe këto tjerë, pse jo, tulen edhe të harmonizojnë qendrimet e veta për të ardhmen e këtij shteti. Ne s'mund të dalim nga një ta dekorojmë me ndonjë zbukurim këtë krizë se ja e vendosa një lule dhe ndryshova diçka. Këtu duhet ndryshu në tërsi komplet ky shtet. Tani është momenti. Po në çopse nuk e bëjnë atëherë, për fat keq, do të kemi dyshime në vetë politikanët tonë pse nuk ndërmarrin ndonjë hap konkret me propozime konkrete për dalë nga kjo situatë më të fortë si shqiptar, edhe atëre
zdi, po do të jetë vështirë për ata ta arsyetojnë mosveprimin e tyre në këtë situatë. Për mua ky vendim i Ivanovit na kthen 25 vite më parë në kohën e shpalljes së Maqedonisë shteti pambarë. Atëherë është harru se duhet të vendë themelje shtetit, edhe të ashtit duhet me rikëthy seriosisht në disa qështje fundamentale që nuk janë zjedhë atëherë. Ne kemi një situatë, jo vetëm për shqiptarët, por në Maqedonë një qerek shekulli ko e humbër. Tani në qofë se kjo kuptohet, mund t'i ikë edhe një luftë civile, po mund të krijohet edhe një perspektivë për këtë vend. Qofë se jo, kjo nuk kuptohet, unë frikohem që situatët do të dramatizohet deri në përmasa të paparashikush. Atëherë, për ta përmbyllur pra këtë cikër, sepse edhe me minuta jemi ka fundin nuk na premton koha, në një situatë të këtil, kaotike le të themi, kur nuk mund t'i bashkojmë ato copzat e mozaikut për të parë se çfarë na pret, ka apo nuk ka gjasa reale që më 5 qershor të kemi zgjedhje, kemi një Maqedoni të ndarë në dy bloqe, njëri blok që bojkoton dhe tjetri blok që përgatitet, dhe kemi një KSZ e cila mundohet që të bëj punën e vetë dhe t'i respektoj afatet e veta që del me një rezultat, a kemi apo jo listë të pastruar? Për fat të keq, unë duhet të pranoj se do t'jem shumë kontradiktor sot për më pak se 12 orë. Sot brenda ditës pata një intervist me disa kolegë ton të Bulgarisë ku prognozova se do të ketë zgjedhje, po ja, tani zhvillimet e fundit këto janë as dramatike, sa që duhet të demantoj vetë vetën. Nuk shpresoj se ka atmosferë, ka situatë për zgjedhje pas këti grusht shtetit që i është bërë sot nga ana e presidentit. Këto është një situatë më e keqe për mendimin tëmë se sa situata kur, e vitit 2001 kur bisedonim për marrëveshjen e OKI. Edhe pa këtë vendim të presidentit shtetit, Ivanov, zgjedhjet e 5 qershorit janë në pikpyetje shumë të mëdha. Nuk mund të ketë zgjedhje në Maqedoni në të cilët nuk morë pjesë partia kryesore opozitare. Nuk mund. Në qoftë se ka, edhe mund të bënë, prapë do vinë ligji i forcës, në qoftë se bënë të zgjedhje në fillim të qershorit, atëherë ne do të kemi një rëshqitje edhe më thellë se kjo të krizës në Maqedoni. Prandaj, unë mendoj që edhe kjo lojë politike për të bindur SDS-en, për të marë pjesë natyrisht zgjedhje me një korrigjim të listës zgjedhore të këtij ose të atij, absolutisht nuk do të jetë korrigjim serioz dhe fundamental, po një korrigjim do të bëhet për të kënaqë disa kërkesa të SDS-it. Pa SDS-in në Maqedoni nuk mund në situatën, në spektrin e tanishëm politik, nuk mund të ketë zgjedhje të cilët këtë vend e nxjerrin nga kriza. Mund të ketë zgjedhje të cilët këtë vend e shtijnë edhe në krizë më të thellë. Unë e di që në aspektin formal juridik, 60% e partive politike, në qoftë se marrin pjesë këto zgjedhje mund të jenë të pranueshme nga aspekti formal juridik, mirë po këtu në Maqedoni spektri politik është dhënë në dy grupacione. SDS-i dhe VMRO-ja janë dy partitë kryesore, edhe pa pjesëmarrjen e njënës të të tjetërën, ashtu se edhe pa pjesëmarrjen shqiptare, nuk mund të ketë zgjedhje që e zgjidhin krizën. Ja që jemi me një proces kur nuk ka kthim prapa, ashtu thot paktën kryeparlamentari Trajko Veljanovski, për të cilin ekspert të njohur të lëmis juridike thonë se a i ka vepruar në dëm të vetvete, sepse ka shfuqizu vendimin e ti si krye parlamentarë dhe ka shpërbër parlamentin pa u shpalur zgjedhjet. Dhe tani kemi deputet të plot fuqishëm deri në përbërjen e re parlamentare, ndërkoj që s'ka edhe kusht të shpal zgjedhjet nëse duhet të shpalën pas dy ditësh. Ato janë ato lavirintet juridike që këto çdo herë gjojnë formën, nëse diçka do të bëjnë, japin atë definicionin juridik. Nëse nuk kemi zgjedhje, atëherë si e kthejmë prapa procesin? Parlamentin. Nuk kuptuaj edhe vetveten. Parlamenti ka 123 deputet, nuk është 122 plus krye parlamentari, ka shpërbë vetvet. Po këtë mund të valej. Nga posti i kryetarit të kuvendit dhe ajo është një deputet që ndonë si kuvendit të tjere. Pa kryetari. A? Parlamentet do tjetë pa kryetari. Pa kryetari.
kryesori, ato janë pjesë të atyre debateve juridike që do t'i bëjnë ekspertët. Për mu është një fakt shumë i qartë. Se mund në bëjnë zgjedhje, mund në bëjnë. Se ajo është, mund në bëjnë shka dunë. Kjo sot në vërdetoj se janë gatshëm edhe në veprime ekstreme. Unë paraprakisht thash se ne kemi një paralizëm ministrinë e punëve të mbrendshme. Ajo për mua është një uvertirë se zgjedhje mund në të njëjtën mënyrë ajo më vëroja që thonte ministresha në ato përgjimet që i ndigjoheshim ne të ngjitura, si u thonë tash për këtë, se mund ndodhë diçka. Do të thonë, unë e paralajmërova mbas vendimit kryetarit të parlamentit se do të vinë një periudhë 10 ditore ku do të kemi edhe vendime të çuditshme. Kjo e kryetarit Biletë mund me fasoj. Nuk prishan këtë skajshmëri që shkone jo menquria, po këtu çdo gjë mund ndodhe. Është një fakt, se këto zgjedhje ishin për dalë prej krize. Zgjedhje në të cilat nuk marrin pjesë gjithë aktorët kryesor, nuk në nxjerr pi krize. Ajo mund të na fusë një krize edhe më thellë. Mundet ne si qytetarë kemi hup edhe durimin, se na omërzit kjo. Edhe së kemi durim, shofim zgjedhje ku nuk do të marrë pjesë opozita, po do të jemi edhe një cikël tjetër të krizës, po me këto veprime, mendoj se këto veprime të kryetarit edhe eventualisht përbërje prokurorisë speciale do të shkurtojnë afatin e zgjedhjes të krizës, se kjo nuk mund shkon në pafund. Mbajtja e situatës limbo, si ajo mos implementimi reformave, mos pastrimi listës, lejimi i veprimit prokurore speciale, po me obstrukcionet ndryshme, ato e mundësojshin vazhdimin e krizës në pafundësi. Ne e pamu, bo një shtyrje për dim ujë, po nuk ndryshoj gjë. Po veprime ekstreme, do me thënë, jo menquri ekstreme, do dhe që ekstreme mundet vetëm të shkurtojnë afatin. Se nëse mbajnë zjedhe, nuk do me thënë, se ato janë afat bakufishme, mund mbajnë edhe mas dy mujë. Maqedonia nuk mund të mbijetoj edhe një parlament, një partijak. Atëre, që fa në ndodhin pas 5 qeshorit? U thaktu se vendimi i president shtetit Ivanov është i befasishëm. Ka shumë të ngjarë që parlamenti u shpërnda, se e kanë di që do të vinë kjo vendimi presidentit shtetit, për që të mos shëndrot kjo vendim në debat parlamentar, prej cilët me gjithate do të zbuloshen shumë gjara. Kështu një forme, kjo vendim dëshirot të kalot në përkapigjik, po jo në përderë ku e ka në përmes parlamentit Maqedonia. Pra ndenë nuk më duke qasë aqë i befasishëm, sa po mund të tingloj në ndëgjim parë. Zoti Gjani, qëfar pas 5 qeshorit? Vështirë është të parashikohet, po unë nuk mendoj që zgjedhjet do të marrë në këtë situatë. Unë mendoj që sërish do shtyhen zgjedhjet, se s'ka asnjë element. Prandaj 6 qeshori më duket i pamundshëm, po në qoftë se ndodh që të marrë zgjedhjet, e thashë që do të kemi fillim të krizës, e cila është e paparashikueshme. Lloj ju thatë se gjasat janë zero për zgjedhje në 5 qeshorë. Atëherë çfarë pas 6 qeshorë, le të themi, hajde, mos themi 5 qeshorë. Mos e qëllova sot më në 12 orëve, po e dëmante vetë vetën, do të ali, po kështu. Qka do ndodhë në varët pikës pari nga vedia e kësa elite politike shqiptare, pikës pari, sa ato do t'jenë vedishëm për këtë moment, të nxjerim maksimumin nga kjo situatë. Mendoni se ju në këtë situatë tani, pas këti vendimi partit politike shqiptare dhe të shkojnë në zgjedhje? Jo, s'po flasë për zgjedhje. Këtu është ka këtu një krizë edhe shumë më e madhe se para përgjinës në realitet edhe në qofë, se kështu e shohin si kur se peshohon për momentin edhe liderët tam politik, atëherë këtu duhet një dejton i ri të organizohet edhe të fillohet kështet ndërtohet prej fillimi. Po, qka realisht? Realisht mund të presim duke i njoh paka shumë politikanët në përgjithësi dhe qka mund të ofrojnë ato, mund të presim një qeveri teknike me një mandat të caktuar, ku do të zgjidhë shumicën e këtyre çështjeve për fat keq, jo që i tangojnë shqiptarët, rreth listës së votuesve, problemi ngritur, duhet ngritështë nga partitë shqiptare, po ngrit nga LSDM-ja, edhe disa çështje tjera dhe do të shkohet pas një periudhe të caktuar në zgjedhje. Do të ishte mirë në qofë se do shfrytëzoje edhe për zgjidhjen e çështjes së emrit, apo s'diçka, po s'jam optimist se kjo elitë politike mund të na befasoj për së miri me diçka të tillë. Zoti Albert?
Çfarë mendoni ju? Që vonë jam skeptik se mund të mbahen zgjedhje kredibile. Prandaj duhet bëj distinksion, se mund të mbahen zgjedhje mund, se këto mund bësh çfarë duhet. Po zgjedhje kredibile jo. Edhe këto informata që na vrin prej Komisionit Shtetëror Zgjedhor është se edhe aty tash ka disa dilema më serioze. Ne ishim më dëshmitar se tentoheshte për 2-3 javë me qëllim një numër i madh i votuesve, cilët nuk janë maqionit të humbënojnë shqiptarëve, me vet faktin sot që nën kryetari i Komisionit Shtetëror Zgjedhor ka iniciuar këtë çështje, më bën të besoj se këto s'kan bën lidhje, s'kan lidhje edhe me shqiptarët. Do të prekopuca ishte iniciuar nevojën e rishqyrtimit 123,000 votuesve, të cilët janë vetëm në një listë. Po edhe Komisioni Shtetëror Zgjedhor me sa shifte tash dambi baza partijake. Ma ligji nuk merret parasysh, po forca e partisë. Po aty kemi tre spaku tre eksponent, të cilët nuk janë deleguar mbi partive, edhe janë të pranueshëm. Spaku kanë qenë pranueshëm prej ditëve, prandaj për mua ka qenë çdo herë relevant qendrimi i kësaj pjese të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, e cila është mbi partijake, duhet të jetë sa do pak profesionale, jo se si janë profesionale ato, po informatat që ne marrim janë se ne nuk do të kemi listë pastrume deri me 15 ose 17. I kanë pastru. Po vetëm dalë 2-3 herë, kanë dalë 2-3 herë, kanë thënë asnjë shqiptar që është në mërgim nuk është fshi. Shumë gabim, familjen time kam 3 vëllezër në Amerikë i kanë fshi, ata kanë drejt në listë votues. Në listë votues. Jo, po flas të anëtarët shqiptar të këshillit. Mirë, ajo është pjesë politikës ditës që bëhet. Po duhet të them se 50,000 prej atyre ala nuk kanë status të pastruar, prej këtyre 78,000 që ishin që u bën ato vizitat derëmder, edhe prej sot është imponuar nevoja për sqarimin e 130,000 votuesve, të cilët paraqiten për herë të fundit 2009. Ne insistojshim se ato nuk janë shqiptarë, se shqiptarët shumica edhe cilët janë mërgat, përveç në Shtetet e Bashkuara, përveç Shtetet e Bashkuara, po këto që janë në Evropë, janë me paguin taksën radiodifuzive, rrim, kështu, ashtu, dhe më thonë, janë të lidhur në mënyrë konstante me vendlinjen, ashtu që ato nuk mund të jenë vetëm me një listë. Ato janë në çdo listë, se janë edhe të drejtorie tatimeve, janë të më kupton, nuk jon ke këto lista 130,000, a imponohesh në opinion nëpër disa megafonve se bëhet fjalë për shqiptarët, po nëse e pastrojmë do dëmtoj shqiptarët. Ky veprim i sot që më bën të besoj se ajo listë aq e madhe s'ka të bëjë me shqiptarët, a nëse s'ka të bëjë me shqiptarët, atëherë paragjykimet edhe paralajmërimet e prokurorëve speciale se mund të kontestohet edhe legjitimiteti i një pjese zyrtarëve në kuptuar edhe kryetarin mund të jetë edhe vërtet. Tu, unë do doja ta të kumtoj argumentin e sotëm, ju falenderoj për pismarjen në këtë debat. Besoj që shtruam shumë dilema, me gjitha të mbetet akoma dilema e hapur, a hapëron Macedonia drejt një drejtësie të ngadalshme, apo drejt zgjedhjeve të përshpejtuara. Gjithsesi, në ditët në vazhdim do të çojmë se çfarë do të ndodhë. Unë ju falenderoj të nderuar shikues për vëmendjen me të cilën na ndoqët, ndërsa mysafirët e mi edhe një ju faleminderit për pjesëmarrjen në këtë debat. Deri në argumentin e radhës, miru pafshim, ju vazhdoni të qëndroni akoma me programet tona në vazhdim.